mu kam pi krahrori. E mbaja krahrorin se nisha një farë shtrëngimi, po ata që i kësha ofar, ati po thënë, o, u plagu, ne me në mini, mu, so, ma mësu në emri, nuk, kalumi, ne, bëhëm republik një, 2-13 orë asajte. Edhe... Pra ju u plagosët? Edhe, kur i ndëgjohë ata ashtu, e këshikova dorë, më këshë mush dora gjak, e kuptova që jë më plagu. Dëshë me dalë të konvikte studentve. Të sola një dhe të urë. Në atë ko, shihej, se s'kishtë ndërteza, si kur tani, shihej veterniku, duke orë kolona të mjetëve auto, blinda, e tonke, kolon. E kalu ma djetë, tërik, arritë me kalu rrugën tani që është që ndonë lëgjën e Ulpianës me konviktet. Po. Do të ato veç më rrinë, na kaluam, ka konviktet, ishin shpërnda studentet, kishtë shihej një të mërë, një gjendje e të mërshme që shpërdorë dhunë në paparë. Plite që ka vrasje, e kështu më radhë dhe kemi më rri, jemi stacionu diku për mbi salën e sporteve që sot quat një tetori atëherë që unë 25 majë, se drug tito, ditindja shumë tito ishte, gjagja ishte simbolik për te, ngriteshim, gdhiheshim dhe ngryseshim me shokun tito. Kështu ishte atëherë, malë. Ne nga pak nuk jemi shumë korrekt, se një pjesë e popullit, një pjesë të popullit, jo veç elitave, po i karata mana ishte. Tita. Ja, tita. Sistemi i karata mana. I kemi minutat e rezervume, Veç edhe se u zhota, kërkoj ndjes, këtan tani. U stacionu ma ty edhe tani. Dikush, në ndërko, policia kordon poshtë rrugës, ku është udhkryqë që sot të menza studentve, dhe dikush e ka aktivizuen, se ishtë duke u punu fakultetit teknika të re, edhe kish mjetë punu se do të eskavator, kamion që i këshin lën, edhe dikush e ka nga jo lartësi do të ku është sot, halla e ka aktivizu një kamion, e ka lëshu panjeri, edhe ka përfundue ku është sot Simfonia Umdusmoni, ku ka qenë për para, aty ka qenë i Kosovë dërvi kanton, në në rrë. Të ombuspersoni. E pra, është, s'ka qenë ombuspersoni atërë. Edhe është përmbysaj, atërë kanë fillu të shtënat. Kanë fillu të shtënat? Të shtënat me armë zjarëri. Thonin, dhe gjoshim, se ishëm retëvi shumë, që o u vëra, u plagos dikusht që atje. O, erlojme, o, për më thonë, u vëra, o fa, Salia Bazi, një shokjoni i, do të një kolegi ju një punës, o vëra në vend. Pas taj, unë e mendova, u morë në vesh që për në të shpërdami, se filloj dhe më rësu, dikon rëthorës gjarë, se ishte prilë, fillimi prilën, edhe mu, kush mu taku për sëri, njëtin vend, dhe gjithësisht në kek, në punë aty, ke vend një punë, që aty. Dhe atëherë e kam dëgjue, mu kam pi krahrori. Mirë, po unë mendova që është bombë ligazi që i hidhën ata, dhe të tymust. Nuk po ta, nuk asërënja, asë nuk urdzova që thonë, se në asë i gjë, edhe, po që e mbaja krahrorin, se nisha një farë shtërëngimi, po thë, ata që i kësha ofar, ati po dhënë, o, u plagu, ne me në mini, mu, so, ma mësu në emri, nuk, kalumi, ne, bëhëm republik një, 2-13 orë asajte. Edhe... Pra ju u plagosët? Edhe, kur i ndëgjohë ata ashtu, e këshikova dorë, më këshë mush dora gjak, e kuptova që jë më plagu. Më filloj më më fëqia më më shumë, edhe më kapin. Njerës, dole një burë në këta është aty, që pas të e ko marvesh, kush është, pas jem dalë për i spitali, një isprenici, një burë, po më do këtë pesha portretin e ti, një burë gjatë, me qelirë, apo me pjesë, me gjemadan, e kështë më radhe, ju tha, me dorë, silën e të na. Ndërgunë aty, në shpitë tyne,
edhe ishte pak sërmuese si ishte mësu. Po. Ai gjendje ron dhe po i thon familjarët aty njëri, një inxhinier, emri s'm kujtohet, djali i Atizës, thret doktorin, një obertinca një doktor. Se zgaboj, e kom harru ta shemën e doktorit, këndjes doktor, po. Edhe sa orë më ka vizitu në spital disa herë, mas operacionit, dhe erdhe ajo shkoj ta jo në spital, du të me qusë, ish fjale mos me qusë, për, me shpetu prej politi, me ndonim po. Një, a na këshim, po, këshim, kisha nejt isha ekspozu unë, dhe torë, para turmave. Para turmave, e. Kështu, thonin, edhe tash... U operut? Po, u operuan. Në kirurgjin të rakallim kanë që, u vesh, doktori u vesh, vesh i mantilën e bardë, shoferi ishte aj ingjinieri, i shpis, gjalli i shpis, burri i shpis, edhe nusën e vetë, ma vonë e kumarë që ka nusë, e vesh i edhe mantilën e bardë, edhe mu e drejtë spital. Atërem kanë që në spital, jam operu...